بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوت إن شاء الله تعالى فلزر تندروار كان فندوسر تفلاس رث شكرونيا فت القرآن أبو نيلوي هيرية رث شكرونيا فت القرآن چتيت ننزيت يبريو فلزر تندروار تتسلت نوك ديني تالتزوني فيالنا الله سبحانه وتعالى فتكت سيشت كا disa prej vëllezërve të cilët 10-15 vite ndoshta falin namaz, mirë po nuk japin rëndësi mësimit të shkronjave të Kur'anit. Dhe Kur'ani e dim se është zbritur në gjuhën arabe, në gjuhën e origjinës. Andaj është mirë për muslimanin i cili fal 5 vaktin që ta lexoj, do thot që ta lexoj fjalën e Allahut azza wa jall ashtu siç është zbritur Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pa e neglizhuar edhe përkthimin që duhet ta kuptoj muslimani shqiptar. Ndërsa Muhamedi alayhi salatu wasallam na ka nxitur për Kur'anin, për mësimin e Kur'anit edhe të tjerëve, duke mësuar të tjerëve me fjalën e tij ku ka thon khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Do thot më i miri për jush është ai i cili e mëson për vete Kur'anin dhe u mëson thot të tjerëve, e transmeton hadithin Buhariu nga Uthman ibn Affani. Tani një hyrje të vogël rreth shkronjave të Kur'anit. Një dobi modeste apo një diturim modeste që të keni paraprakisht para se të futeni në shkronjat e Kur'anit. Siç e dim, çdo gjuhë ka alfabetin e vet. Edhe gjuha arabe e ka alfabetin që i ka 28 shkronja. 28 shkronja apo 28 gjerma, dhe se cila shkronë vëllëzër të ndëruar e ka edhe emnin e vetë. E ka edhe emnin e vetë. Të gjitha shkronjat e alfabetit arab në kundërshtim me gjuhën shqipe kanë dallime se 28 shkronja të gjuhës arabe jënë bashtinglore dhe nuk ka zanore tek shkronja, tek këto 28 shkronja. Dhe i ka 3 zanore në formë të shenjave. Shenja lartë dhe poshtë, jenë 3 zanore, A apo E apo A, varsisht prej shkronjës së fort apo të but. Për shembull kemi T, nëse është fetha lartë, atër kjo është E, mirë po, bët E në momentin kur shkronja është e but. Ndërsa nëse kemi T, është e fort, ta, sa, dha, ka, këto e në shkronja të forta, me gjithë fethën që e mësuam se është e, këtu transformohet dhe bëhet a, për shkak të shkronjës e fort. Nën tinguj, apo nën të shkronja të gjuhës arabe, nuk ekzistojnë në gjuhën shqipe. Dhe duhet mi ushtru, dhe të të hoxha që e mësën në zënsin e vetë, duhet ta ushtrej se si ti theksoj ato shkronja të gjuhës arabe. Dikush mund të thotë se unë duhet të mësoj shkronjat arabe në përmjet internetit. Po, ti mësën në përmjet internetit, mirë po aj ty për para asaj video që je duke i shikuar, nuk është duke ti përmirësuar, duke të korrigjuar. Andaj, aj cili thotë se unë i mësoj në përmjet internetit, pa korrigjimin e mësusit para mësusit me qenë, kë nuk mund të arri, sepse është problem shumë i madhë. Leximi në gjuhën arabe, në kundërshtim me gjuhën shqipe, është nga e djathta. Nga e djathta lexohet, do thotë edhe Kurani hapet nga e djathta. Po ashtu, shkronja të gjuhës arabe, vllazni, nuk ka shkronja të mëdha dhe të vogla, sikur në shqip. Apo shkronja të dorës dhe të shtypit. Shkronja të shkrimit dhe të shtypit. Është vetëm një shkronjë, që dallimi është si shkruhet në fillim, në mes dhe në fund. Do thotë këto janë pak a shumë janë të ngjashme njëra me tjetrin përveç që pranojnë lidhje. Të gjitha shkronjat e gjuhës arabe pranojnë lidhje njëra me tjetrën, përpos 6 shkronjave. Përpos 6 shkronjave të cilët nuk pranojnë lidhje, dhe ato kur të futeni tek alfabeti i gjuhës arabe për të mësuar, ato do t'i mësoni inshallahu taala. Shpresoj inshallah tek Allahu azza wa jall që të jenë këto fjalë që të vetëdijsohesh dhe të fillosh të mësosh shkronjat e gjuhës arabe, sepse ke për të humbur shumë vllai i nderuar. Ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me një hadith të tij: nuk po them se elif, lam, mim është një shkron, por se elifi është shkron, lami është shkron dhe mimi është shkron. Andaj nëse të trija ti thua ke 30 sevapë vllajim, nëse i thu elhamdulillah i ki 60 sevape. Andaj mos neglizho, vazhdo me mësimin e shkronjave të Kur'anit, bëj dua,
Ki sinceritet në Allahun subhanehu ve teala, me lejen e Allahut azza xal, Allahu subhanehu ve teala ka për ta dhënë mësimin, ka për ta hapur mendjen tënde, ka për ta hapur kujtesën tënde, nëse je i sinqert në Allahun subhanehu ve teala, Allahu ju shpërbleft. Subhaneke Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.